Në objektin më ikonik të lagjës së Muhaxherëve, siç është Kulla e Zotnis, e kemi një banesë që të cilën do ta tregojmë në detaje. Banesa i ka 86 metra katror, shkojmë edhe ta shohim nga brenda. Pse ja vlen me e ble këtë banesë? Sipërfaqja është shumë ekonomike, 86 metra katror. Nëse dëshironi, mundini me e lanë edhe kështu si që është, me dy dhoma gjumit. Mirë po, këtë banesë fare leht mund ta shfrytëzosh me tri dhoma gjumit. Ja arsyeja, e jam pas meje. Këtë kuzhinën që ndodhet këtu, prej këtuhit, ku është kuzhina, mund ta zhvendosni këtu, në formën L, dhe vjen fizikisht deri te pjesa e shtyllës. Krevetat mund t'i zhvendosni në anën e kundërt dhe tavolinën e bukës ta postoni pastaj këtu. Do të thot e shfrytëzoni banesën maksimalisht dhe e bëni me tri dhoma gjumit në 86 metra katror. Dy dhomat e tjera të gjumit është njëra dhomë e fëmijëve, kjo këtu, dhe dhoma e çiftit është komplet dhomë e re dhe e posa mobiluar. Në kuadër të banesës e keni edhe një banjo të madhe dhe një WC këtu. Po ashtu, është edhe balkoni mjaft i madh dhe ka një shfrytëzim maksimal. Pamjen e keni nga lindja dhe distanca me objektin tjetër është mjaft e madhe, gjë që të ofron një privatësi të mirë në qëndrimin tuaj brenda banesës. Është mjaft me rëndësi të dini edhe këto detaje. Banesa është me fletë poseduese, nga banesat e rralla që e kanë këtë përparësi. Nxehjen e keni qendrore në dysheme dhe sipas njoftimit nga Termokosi, brenda 2 viteve këtu do të vije edhe nxehja me termokos. Çmimi për metër katrori kësaj banese është 1850 euro, apo në total i bjen 159.000 euro. Çmimi mund ta negociojmë edhe pak. Do t'ju tregojmë edhe disa arsye shtesë pse ti duhesh me ble këtë banesë. Në 5 minuta kam i ki krejt qëto gjëna që po t'i përcilli. Parkun e qytetit e ki afër. Shkollën fillore Naim Frashërin e ki në fund të kësaj rrugës këtu. E ki ambulantën e lagjes, fakultetet shumicën e tyre i ki në këtë zonë. E po ashtu edhe sheshin Nënë Tereza e ki 6 minuta ecje në këmbë. Do të thot, nëse e blen këtë banesë, krejt të mirat e lagjes qendër të qytetit Prishtinës i ki në 5 minuta.